Ishte me reportajin nga Roma, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe t'jeni mësuar më shumë rreth iglit. Dhe që tani jemi këthy në studio për t'nisur bisedën me misafirën time, e cila besoj ka shumë treja për t'na tregu. Më qenë se mbrëm ka publiku edhe këngën e saj më të re me videoklipi. Themi se erdhe e gilit. Falënderit se e këtu. Jam sot në shpinë e madhe. Unë e thash që kemi shumë çka për të folë, se edhe s'jemi taku që sa ko, po edhe ke publiku këngën më të re, kështu që po e nisi pikrisht prej këngës, ose ndoshta një herë më mirë me të pyet, a je lodh gjeni? Jo, ritmi i muzikës është shumë i lodhshëm, mirë po kur e bën muzikën në punën që e don, atëherë lodhja zhduket e vetë pe vetes nisem ja. Po, definitivisht. Jo, kryesisht sigurisht ka qenë vit shumë më i ngarkuar se viti i kaluar. Ka qenë vit më i bereqetshëm për mua. Kam punuar vazhdimisht, kontaktet i kam pasur shumë më shpeshta me ata që për cilin dhe duan muzikën time. Edhe arsyeja që sot erdha me shumë qejf është kënga ime e re, videoklipi i ri, edhe me Pab Leonën e këtyre ditëve të bukur. Këtyre ditëve jemi taku kështut, po jo në për emisione televizive. Gili, me gjitha këtu angazhime se pëthu që këtë vetë ke pas ma tepër se sa vitin e kalum. Qyshe koordinojsh e kohën që me u përgatit edhe për këngën, po të njëjtën kohë ma shumë ke qenë edhe në Evropë, më duket. Tu i tralu tjerë, dhe shumë të orë të rëtëmi. I diri gjithmonë, më dimonë, po kësaj radhe pak shëqëria më ka ndihmu më shumë, e kam lodhë Vjollcën edhe Mrushin, cilët kanë qenë të kyqën në këtë projekt pak më shumë, Virusin, kam insistu me e dalë kënga ashtu qysh unë e kam paramendu, tekstin shumë për toke, qysh e mbën i lirë dhe qysh kam të qefon me kënu. Videoklipin është realizu nga Max Production, është një punë ekipore, e cila besoj që kam i përqyja atyre cilët jam su me i pa baladat e mija. Unë e di që janë bashkëpunëtorë të cilët punojnë vazhdimisht me ty edhe si me thonë, ja keni mësu teket njën i tjetrit, por me qëfar kërkes e shkove këtë herë, ose qëka i the i lirit për pjesën e tekstit, më ndej Virusit? U komi si su thash, po shkoj në Tiranë, po shkoj në Shqipëri, në dorës me gjiru, po du me pa detin, po du me pa, jo, mi u dimri u zgjatë si vjetë shumë, thash, po du me pa verë. Qëfar të kiametit të kur kem shku, qëfar të rime, edhe bledi kështë gjithë do s'kejna në maj e kodrës, përso që kogja e ranë njën, po doj kemi frima me ma. Ishin kushtet shumë shira për me punu, ka pas shi, ka në stop me pauza kemi punu, mirë po, si duket kënga, klipi shkoj me atmosferën e këngës, e cila e dojke pak qatë frymën e qatë shiun, mirë, doli mirë, fotografia është e mirë, edhe besoj që do të qenë. Qëka fletë, për qëka fletë kënga? Kënga fletë për dashni. Interesant, s'kom qëfë me ispegu këngë të dashnis. Janë këngë dashnije, janë këngë emocionit, cilat dhe qëkun të gjonë, përjetohen, pëlqenë ose nuk pëlqenë. Edhe nuk duhet që shumë spjegim. Edhe fjallit janë të te për ta. Ja, fjallit të te për ta, okej. Më la për shtypje ta një kur i shkova të këto vajzat, atë ngrimere të ta, mezi po prejse me një baladës, se se imi mësu me një baladat zemrës për gjinit, e kjo ta manë është këngë balad e stilit qëfar kam bërë ma herë. Jemi mësu me nga prej kështot në tel. Por pos kësaj pjesës gjirimeve dhe kohës që ka qenë e paparashikushme, po atë ndonjë të lashe kështot ose u deshtë ndrohej diçka në minutat të fundit? Një gepek me roba komarë, këtash si pas vendit edhe ku vendit. Gjithmonë, kur nuk nisëm e një vësan me dy, po qysh është koha në varet. Tash, arrita me realizu vetëm me dy fustanat tjesht vipin, mirë po nga njëherë edhe ajo theshtësia prezentimit e ka bukurin e vetë. Vjen shprejhje teksti, vjen shprejhje muzika, edhe shumë a thjesht, është shumë a bukur. Nuk ka shumë teknikë. Po të presë që shduhet, se përshë që s'pët bio. Kom gabu, se tani më tojnë s'mi pretë, blerona, amin sa aferë të mirë. Më ka përqy si vjetë që Bledi ka përdojnë dronin për të skena gjirimi, edhe pësë nga 2-3 herë nuk u këthy, e kemi prit shumë, se të prit anë marve. Mirë, po, ato skena që i kanë marë, kanë dojnë bukra. Okej, mirë. Kënga doli mbrëmë në YouTube, sigurisht komentet e para kanë qenë prej shëqërisë dhe prej disa gazetare, ta shumë edhe ju në jeni bashkë shëqërisë. Pjesë e resit të shëqërisë, pa tjetër. Po, është përqy edhe shpresoj që ta mërë dhe edhe
final produksion. Okej. Ne tash do e publikojmë edhe kështu të në premier televizive, po themi, për të kthyer më pas, të jap edhe un komentin tim se thash se nuk kam rrime pa akoma, kështu që pendjekim këngën më të re të realizuar me videoklip të Gilit edhe kthehemi prapë. Okay. Më thojshin që u këthjelu Qyre qik jetën tane E, unë kam dashtë si me pas të bane Mi këtë në studio, edhe ashtë urime Kjo ishte të tëra Urime për kongën edhe për videoklipin Besa kjo era, as pas ka dole dhe keqë, po tu A përshë, mirë është, mirë Deshta ta falenderoj Arnor Aliu, një kreator i ri, cili ju përkujdes për fëstonin në pjesën e fundit. Po. Edhe L'Oreal Kjokët, edhe Grimin, edhe një punë, kur bëhet puna përbashkët, kur ka shumë njerëz në ekip, rezultatet nuk mungojnë, edhe unë shpesoj që ja qaj porosin dhe në fundit dhe i të dëgjus. Gili, kur shkru një liri kong me tekstet tila për dashninë, ose për vujtjen, ose për ndjenjën e mirë që t'jap dashuria, që është ndjeshti me i ledzu, ose me i ndje, me i interpretu këto tekste? A ishe, ose a i mendo njerë me mënyrë është që shka ditë këme? Tekstin e ndëgjaj edhe tham, ha, kja fjallë për dridhë kërë të njënë, edhe që po të njallë emocion, është e mirë. Ka nga cila në ndëgjën të parë kështu të rënqef, ka diqka edhe dhe të bëtë dhe gjush me mjaftë, nërsa teksti cili e dhe gjënë edhe së lënë kur farë përshtypje, zakonisht nuk i zgjedhe të tjilët. Edhe në qovë se është shumë dramatik, insistoj me marë, sepse sot ka shumë këngë, ka shumë tekste, rallë në fjali, mundet me mejtën verë si kjo përshamon, unë të kam darë si me pas të bame, nuk është përdori dhe rejtani, më ka pëllqy shumë kjo fjali, edhe e kam bazu këjtë këngëmpime në këtë rështë. Pa, di lava nuk është teksti i lirës. Amin, amin, dhe fjallë jo kja për mu kanë. Amin, bravo i dhe se kemi edhe këtë në studio. A që që brapa. Udime edhe për tekstin. Gjithmonë jeni bashkë. Kryesisht bashkë edhe në projekte cila. Por dhe në gjithë jemi bashkë, po vjeni nati me dhe në gjithë bashkë. Kryesisht bana pak më më dhejtë. Pak më më dhejtë. Po, më tregojnë që kove të fundet ke pas utimet të popashoshme. Pa, pa, si kemë. Edhe që pishta. A i ka mërzi i liri këto, apo të në njëherë njësu vetë se edhe po pritojnë dështa me ardhë ose me të për cilë. Shansë nuk ka. Asi koncert në botë nuk mundet me mjosh me shku pa i lirin. Kështu që veç me ta edhe dalim pak, me shpizohim pak të mirat që i ka puna. Gjithë mund mundoj me marë vetëm ato anë pozitive. Lodhja harohet, po mesin kujtimet, mesin fotografit, mesin shoqrit. Tash e këmë banë një rjetë shumë të madhë shoqrit njerëzve. Habitëm edhe vetë tash emrat harohëm, po ftyrat kërqysh. Kështu që pasurija ma madhë shoqria për gjdo njeri, për gjdo qipë. Ata e përtrin punën tonë, e mbushin me energji, fjallë të mira, përkushtimi. Ajo gjithonë të regon që jenë rrugë të mirë edhe merë guzime me vazhdu tuti me ba kanë të reja. Uthime e ka këtë të mirë, kontakti drejt për drejt me fansat. Po që se ideal është mëronjet atëherë edhe dëshira për me punu ma tutje, po zbëhet. Sot si vjetë e kam vrejt që duhet me punuhen dëse ka kushingon. Zbën me ungojnë, me qenë ka qërëm vite në skena sa jeni ju. Edhe me arritë që edhe të sot ku jemi në këtë vezë me pasë mbramje numër të madhë. Qëka po me ndonë që po të mbanë akoma? A din qëka, dashuria e atyre të cilët nga kam përcjellë dhe vite. Ne këngëtarët, jo vetëm, po gjithë këngëtarët e gjeneratës sime, kryesisht, janë mishëru me familjarët e fansave tonë. Kërë në shojnë aeroport, në duke të gjilje pash këtë shpinë, kërë pash tyje, pash motën, pash nanën, pash gjithë familjen time, edhe pa ma pasi që jemi njoftua, po jo vjenë më përqafë e banë fotografinë, vjenë shumë mirë, sepse kam lanë edhe onë një shenë në jetën e ati një rjuj, cilë është aqë i drejtë për drejtë, asaj fanëse e berë guzimin në mfletë, unë shumë e që me këtë sinceritet. Êshtë pasuri e madhe, edhe është lumëturi, me i ba njerëzit dhe lumëtur në momentin kur të shohim. Ka stanë matë mirë. E si do mas në atë pjesën kur sileni mirë me ta edhe
Unë mendoj që kjo është prej pikave. Kryesisht, to janë fjalët e atyre të cilët më flasin, kryesisht këngëtarët pak më të vjetër, ju kanë me kujtime të mira, si duket ka qenë edhe situata politike, e tillë kur janë dëgjuar këngët shqipe më shumë, më vrollshëm, kur kanë insistuar fëmijët me dëgjuar pak më shumë shqip, unë kam qenë shumë prezente me këngët të mia edhe përmes këngëve të mia edhe të shumë kolegëve është majt gjuha shqipe, është rrujt ajo atë dhe dashuria për mes neve, kështu që ne kemi gjithë një vendu të simpatisë atë. Ne dim që i kemi shumë për qefit gjithë diasporën bashkat dhe tarë tonë, edhe gjithë mund temës në alo është zotit pa ta, kështu që ata e më të përmalu shumë të kje pjesa e muzikës shqipe edhe për të po artistët nga ofër edhe normalisht në obligimet që kanë. Jetojnë jetë dinamike që kur vije vikendin, ndoshta i harojnë krejtë edhe knoqën në mbrëmje që i kene. Ata punojnë një jetë të tërë për festa familjare, për gëzime familjare. Ata janë më pak të stresum se ne, e duan muzikën në përkushtim, edhe njerëzit të cilët i kanë fiksum me i thirë, do t'i thrasin, do t'a bajnë atë manifestim cili do qoftaj, edhe e ruajnë me shumë gjelozi me manifestimin e rëndësishëm tjetër. Si lindjen, si martesën, po ashtu edhe largimin e më të dashurve. Ju lërë shumë për shtypte nga se nuk janë këtu. Dashuria është edhe ma madhe ndaj vendlindjes, ndaj familjarve, edhe janë lidhur shumë me zveti. E kam vrejt që është bërë një komunitet atë shumë i lidhur i shqiptarve jashtë, më vje shumë mirë edhe në vendet kyqe kur ishë është shqiptarë. Ta shkërën e fundit kërë këtë van Gazisa në aeroport, pasaportën e mori shqiptarja, ka gëzimat një madhë. Ta shqyqyri i pafshan në vendet kyqe, gjithmonë, e kjo është për të përshëndet edhe me bënë shumë të ndihem mirë. Në është një fakt shumë i vërtetë që ku do me shme shku në botë pa ta kush shqiptarë edhe në pozita të mira të punës. Po në gjdo lami, si mjekë, si këngëtarë, si... Më vjen shumë mirë që shqiptarët kanë shpërthime të madhe, si duket ka qenë viti i tyre si vjen. Fakti që je prezente tash sa vitin për këto mbrëmje, t'jap drejtën me folë është për ndryshimet që jo mbojnë gjatë viteve të fundit. Cili është ndryshimi më i madhë që vrehet në këto mbrëmje? Ka ndryshu shia, ka ndryshu këngë të cilat i kanë kërkesa, sistemi apo qka? Si krejt tjeta, ndryshon edhe sistemi muzikës, ndryshon shqyqyr që ndryshon, sepse vetëm dinamika që në përpara botën. Mirë po, ta shumë po e vrej saj për këtë këngëtarëve të rinjë të cilët e kanë shumë më letë me u afirmu, edhe kontaktin me ata më të dashurit e kanë më të letë, falë rrjeteve sociale. Ta shumë këngëtari mirë, do në e muarë vesh që është këngëtari mirë, vetëm e ndezë, telefonin edhe me bënë coverin për një minut të gjithë shqiptaria me vërshë që qenë ka këntar i veçan, këntar i mrekullushëm. Tash unë për vetën ti, me flasë për vetën, në përgjithsi ka ndru skena, mirë po unë insistoj si tani në këtë mosh, më shumë më të marrë pjesë në manifestime familjare, ku marrin pjesë edhe fëmijët, edhe gjenerata e mesme, edhe gjenerata pak më shtyrë, sepse aty për mundet me u shprej ma shumë, për integjojnë këngët, tekstet, po flasim, për gjithë gjë, ma haptazi, ma mirë, ma drejt për drejt me njerës të me shqiptarët, me bashkat dëtarët. Ndërsa diskoteka e ka një botë krit tjetër, vinë tash mosha me ere, ata kanë qef këngëtarët më të ri, ndodhë që në ashtë asunjojnë hiqë, që ditën kërë i përmend prindi gjilin a naj këngëtarët tjetër. Avala jo, që tu për ta hek tash këto është nuk e ki mirë. Ta një, se ta fmi dhe vegjilin rrit, tash po martohen e po më thirin prapë. Ata fmi dhe vegjilin rrit me këngët e tua. Mirë, po, drezat kanë ndryshu, organizimet kanë ndryshu. Unë për vete, ma shumë i preferoj ato të kaluarat, sepse kam kalu mirë, organizimet kanë qenë matë mira. Këto vetëm në organizime familjare po kaloj mirë. Diskotekat shkaj, punoj, për ju, jo me qepsin ambjendet familjare për festa, për festat e grave, aty ma po bëhet kiameti. Bëhet kiameti. Cilat janë prej këngëve se e vrejnë në momentin kur janë isë me këndu një këngë prej reagimet atyne që janë aty e vrejnë, cilat për cilat këngë më të më dëzonon, janë ato tua që i ke të vjetrat. Si vjetë e kam prit me qef, unë pati u knaqa. Unë pati u knaqa. Nëzi kam prit për me bërtit atë pjesën, oh, oh, bashkë me mu.
E duran edhe baljadat, shpesh ushtime këndu baljadat, ullëm poshtë podium e bajnë atmosferën e relaksume, edhe këndojmë, edhe flasim, edhe taman e bajnë një najtë mirë, edhe të nesëmën falenderohen që erdhe na hjeke sa do pak ditët e randat punës në gërbet. Prejt krejt këtyre momenteve të mira dhe kësaj knatësie për me qenë për mbrojmje tila dhe në rast të til, din me qenë dhe njëherë dhe ato rostet qesharoke apo qudetshme që ndodhe në përkëse. Po qështë jo. Qëta ka qenë kërkesa me qudetshme që ki pas? Qa mund në njëherë hëngë til ose ndo një fest veç për gradu i të të marë të diqka? Din gradë në njëherë me bo, ose edhe pytje me bo të qudetshme në njëherë. Grata? Po, që t'ka habitë dhe është ta këmbet për me mundu. Po, më kesh të thash kur kem një manifestim familjar, ishte ik njëra prej grave, mas shumë të me thane amin e vetë, për shkru me shkru, shkruje, unë t'i përshëndet qiftin e përshëndet, me djemë është hala, thash, me gjithë respektin është hala. Po kryu krejt mëram, ja jo kishte qenë një eftuar e largët e familjes të tila e ka shizurasim për me qenë sa ma për muzikës, edhe jo vetëm unë, po krejt për antarët e muzikës, kemi qeshte në insistimin e saj, të gjithë ju kanë drejtu me respekt se familjare shumë afër të e vandrit. Edhe nuk bën mja frishtime, po ka një ndodin edhe këto. Vetëm pak, në falë i dire kemi një intervencë për i dire të po insistan, falë, për? A, po. Po sa të uje për maturantë, da me kanë zuaj ju? Hajde, sap, që sa mi që është i lirë gjithë këto? Insistan. Ndihman edhe në këto pjetë. Po, kanë gënë tje budalë tjetin që kam pak me humarë, tje budalë. Edhe tash për zatsat, për u kryviti shkollorë, ta shpirtit që nga ka pru profesori matematikës, njëri e përshëndesin, krejt paralelja me kanë gënë pame tje budalë tash. Me kanë gënë time, sa t'jove në këtu jo, e për çka jo në mandilëshën jo, s'ka dani me DJ-in tuaj, që që ata din me ba kërkesa që dëshme. Din me pas kërkesa që dëshme, po që besa ish, ishtin mirë kuptuë dhe pej. Ma dhe i kemi qenë turne, shpesher, kemi majta dy koncerte, në një koncert është dash me kry shpejt e shpejt, gjysë ma programit fundit më s'mu realizu për me vrapun qytetin tjetër, ka ndodhë mi haru pjesë të garderobës në garderobën tjetër, me dalë rëndë pa rëndë, që është ka këtë situata, që sharake cilat nështë edhe nuk di me ispjegu mirë, do të me qenë aty për me përjetu. Jënë të momentet dhe... Kryesisht kemë kalu shumë mirë, kemë momentet të parushme të cilat për momentet të në kujtuam, por do t'i... Edhe janë të bukra me imbajt kështu të në kujtet. Do t'i tregoj një herë tjetër. I ndojmë edhe ato. Përthu që ke shumë dëshirë me qenë në për ajinës e tila familjare ose në për festa, ku ka më shumë. Po, kur të vire ndi që gili me pas ajingu në vetë familjare, më së mëzuj që ki me kënu edhe që aty. Arsi vira, jo më qëfartë. Unë e kom kolikë të një, veqë i kom dhe rëndë, ta shtë erdë koha jam i më plaqën. Edhe i kemi raporte qashtë mira, sepse në dytë miremi me profesionin e njëjtë, edhe shëshirë në muzikantëve kemi jashtë zakonisht të gjërë. Ishë shala vjen dita që të knaqemi bashkë këtë onë me ta, a unë s'kom e knu, unë kom e najtë si zojnë. Te vira që duhet. Bilet, se pa tjetër që jemi bota shpjese këtyre edhe shkrimeve të ndryshme si dalin në përportale. Ka nisme me shkrujt, jo po bëjt Gili Vjerë, shiko që ka i tha Gili Rez. Ta është të bujt me thangë që shfarë kusa ja ka bli bebës Gili, po du të me dhafë mi të në rritë. Roberti është rritë, është dhafi 26 djetë i banë në qërëshorë, Redoni gjithashtu është maturantë si vjetë, këtyre ditë për babi gati rrëth mërëmës maturës, i kemi blitë kesha, ka qenë në ekskurzian, po miremi pak ma shumë e matë voglin, me pregadit për maturë, edhe për me përzgjith fakultetin se në do me shkume e studiu. A ka në i... Po, është në përzgjithje sipër, nuk po insistojmë, ne njerë qojmë aji që ka përbanë, në qovë se nuk mundet më orientu shumë, bima jonë është e domozdoshme. Dhe Roberti është këtu dvashme neve, edhe aji mundohet me ndimu vlahu të kështu. Kjo është prekutimi... Apo martuat Roberti ajo? Njëhetë të njëherë, jo, ande. Si të ka, unë t'je din që t'ras me njëherë. Me njëherë. Njëherë të gjithë ka. Okej, po shpresoj që veç ta kenë shëndetin e të tjera. A kime qenë vjerë e fështi kështu ta? A i thuna e Roberti të qëre, këto jo në 2-3 kriteret e mija për nusën. Në papë të shpia mirë ma bëpë. Po thua? Unë shëtipi, po është të përkjetë. Ska me të pa? Jo, unë jam shume urtë, sëpse masi nuk kam vajzë, nuk ka pushme, qitë kajde. Pa me qenë nusja, pa me qenë mira me urtë në botë. Urtë.
Luma jo. Pozitive. Luma jo, pra. Nështë të kesh, të bërraj. E dashur, përdu me fol pak edhe për këtë pjesën e sezonit veror, e cila vazhdojnë për ma mërmendja me meritëm të njëjtë angazhimeve, mës ma te për bile, ku kime qenë ma shumë, ma jonë përmbyllë këto datat. Vazhdimisht datat përmbyllën, ande jo, mirë po, kryesisht i kemi mbartë datat cilat do t'jemi angazhuar. Jam në Maqedoni shumë edhe në Kosovë, këto dy rajonë. Në Shqipëri nuk do t'jemi zbesaj. Vetëm do një mramje në moment fundit në qovë se del në Durrës me mbajt. Kryesisht jam me angazhuar në datat. Se me Shqipëri nuk... Sepse nuk kam dashë si vjetë të jem prezente me mramje, kam dashë ma shumë të jem në ndasa, sepse jam më shumë angazhuar. A ditë lirë që kam du me pushu, e jo me vrapu tash me shku me këndu, ati është e lasëshme, është vape mave të edhe, si së mund është me mri në gratë, se të jemi një procedur pak ma të komplikua. Pak komplikume, do të me rrugullua, do të me u bagatë, kështu që në kunde me qëndru. Nuk jam super girl. Super girl, po... Në pak me pushu, pak me punu. Me gjitha të pojat... Kresisht jam në dasma, si vjetë. Në dasma. Dallon sigurisht edhe repertuari Gilit në varsesht prej trevave dhe kretë këto... E kemi 50-50. I keni 50-50. Ja, ma shumë, 60-40, kisha me tha. Ato në manifestimet familjare, pjesa dërmuse është këngë populore, qefit, disponimit. Unë edhe disa këngë të mija dhe qepit edhe matë madhë jashtoj, me temperamentin, me dinamikën time, edhe mundohemi që atë mramje në maksimum të knaqemi, të jemi një të gjithë, edhe po presën një anisë, me punu. Gjana, dhe vërteta, kom qef me i thunë kështu direkt, shku që ndonë se përbuhem vite, se unë të atë me përmanë së është që ki shumë, po në kuptimin e karierës, në muzikë o gja shumë edhe... Se kështu jo. Se kështu jo, Ereni, dhe tjetë. Që aty edhe dishta me dojnë që... Si kështu gjenë ata ime, si kësha këtë rrata. Po vazhdojnë me umbojt mirë edhe me u kujdesë për vetën, me qenë trendi edhe me kushturën si kësaj pjese. Po të ndihmonë dikush, apo... Ropshin stilistat. Ropshin. Sepse edhe në si qdo grua e gjeneratës ime, plakem bashkë me gjeneratën time, edhe jetoj ditët kësaj pjesët e jetës. Mirë po, falë stilistave, falë kozmetikës, falë aktivitetit fizikë, po mundohë me mbajt vetën në formë, edhe dhe një tani nuk pankohë, mirë jam. Nuk pankohë është. Gjidi, saj përket albumëve, do t'kemi diqka gjatë kësaj veram? Si vjetë, kretë barët prej lirit që ka me qenë aktiv, jam duke i përmbledhë këngët, jam të i barë një seleksionim. E mërësh më sotot se të fretë punë e madhe, si vjetë. Shpresoj që do të realizë albumin. Nuk du me qenë modeste, sepse fansat e mi e presin albumin prej meje, unë e kam obligim e ba, edhe kësë me do të bajnë. Veq ka dalë, relax, pa presion. Pa presion edhe që i të krejtë buhen. Dhe ashtu saj përket bashkëpunimeve. Po. A ke planifiku diçka që më të stepo? Mëtis kam ba edhe hiq nuk kam asë një send kështo ndërmend. Njerë për njerë jam e fokusu me me varë këngë të mija solistike. Në qo se dhe naj këngë, naj ide, naj bashkëpunim, pse ju. Oke. Me qenë se na e postume dhe fotografin që e bënë më herët, në kemi faqet tona të emisionit edhe në Facebook, një kape prej shpis, official edhe në Instagram. Kenis me qenë aktive dhe të rrete sociale? Edi ka fajet. A, Edi ka fajet. Edi me mjeti është fansin mëj përkushtuar, e cilë e më banë faqen time me gjërëzi, edhe asë një gjë nuk jale rastit. A i bën atë përmbledhjen e fotografive, këngve, është gjithmon vigilante, edhe unë nga njëherë lodhe në thome, edhe qysh po ma bën një pytje t'il, insiston a i kretë gjirimet mi pas, mirë po shqyqyr që e kim, sepse nga ka rikësu i përsëri në kujtesën, në memorien e shqiptarve, falenderoj publikisht, i cili nuk lodhët edhe insiston që unë edhe më të utje të punaj. Êshtë mirë me i pas këto të punime. Ta shumë kritikoj, ta votis ke ba foto të reja. Dura me ba foto të reja. Duhesh me ba foto të reja. Edhe, shtëmë.
është mirë shtu kur mbledhen edhe kur dikush i rrin gati xhirimeve, sidomos. Është e pamundur. Kur bëhet një kohë, mandej i sheh dhe kujton shumë çka prej asaj periudhe. Ka ndonjë xhirim që Gili kish dashur me fshi komplet, kështu prej arkivave televizive apo të kam shumë xhirime që kam pasur me të alergjisë, jam aj totalisht mandej kur kam qenë ma ma kam pas ajtje, jam fry, jam trash. Mm-hmm. Kam, edhe unë asë e gjirimi, po ato nuk i vrej shumë, sepse rruga është shumë e gjatë muzikë. Nuk unë është i gjithmonë tash me dalë tip-top, me dalë mirë. Ka gjirime të dështuara, ka gjirime të sukseshme. Kryesisht, falë zotit, i këm pasë të sukseshme. Por edhe ato të këqijat, edhe ato ku e kam gabu për shkak të garderobën, 100 herë përmendin këngën Prishtina në festival Prishtinës, dhe anë që më vesh një këngë, një veshje modeste për më rashpër, një këngë e bukur, shkoj e veshëm, do të isha me vizlimave, lake, kup këngë, krejt, e dëmtova këngën, kur e bana videoklipit, më ndër ishte shumë aportuke. E tani e ke përmirësu krejt artistët bajnë gabime nga një herë, mirë po kjo është domosdoshmëri në rrugën tonë të gjatë. Unë e di që jeni shumë modest kuptimin kur takoheni rrugës me njerëzit, ndonse edhe nuk jeni edhe ti edhe Iliri. Dysysh, ju ku pa që flisni me ta edhe që keni problem të se njeni për një ko... Po në njeri, ata njohin mu. Ata të vrim të vesh kur shuajnë televizion. Ata njohin mu, o, për qafi se kom pas andër me të pa live edhe në për qafi, sepse edhe unë jam pjesë e jetës e saja, po... Cilin kanë këta përmendin mas shumë të në kuptimin që të tojnë Agili me këtë kongë, Dizelonja. Dizelonja është pakalushme. Sari kom bajtu fmit, Sari kom shti fmit me flajt me kongën tane. Bile më ka ndodhë kur kam shku Shqipëri, a i polici portokalis, më ka thonë Gili, unë me vitet të tëra në stradën e Shqipëris, e kom majtë pustanin e kujtë Dizelonjës në qantë. Edhe për ikën e barë, së rëzash me ba pikën humoristike Dizelonjën. Gjithë Shqipëri në turne, kam pas me këngën Dizelonja, edhe tash po të shë edhe realizum fotografinë, ishte dovi e veçantë për të. Edhe pësa ja është i li madhë pësat. Dizelonja kam betë në këtë... Në kujtesë. Në pjesën e këngëve dhe në arkivën e Gjire. Ashtë një këngë që ka përfshirje shumë atë gjërë, se fakti që është këndu në festival në Shqipërisë, nuk kam duket shqiptarë që nuk e din atë këngë. Nuk kam, edhe unë po e marrë drejtën për me thunë këta. Dashur, për fund, du me të falenderu shumë që ishe sëtë këtu. Me knes. Edhe që na sole këngën të ande ma tre, për pushimes po pësë, se sigurisht duhet me qenë krejt në fund të angazhimeve, si që i bëni vazhdimisht. Po ta shkojmë pak ma shumë, kërë kemi e shvizova, isha në Mrami edhe të pushova me lirin vjena dy vikende, nuk jam shumë e lodhën, kam pushu, kështë që të punojnë, mande i kako për pushim, shqyqër që ka punë njëherë. Okej, shumë suksese. Përëndirë me gjithë me knatësi në televizionit të ne, me busqeshën e Dleronës. Dleronës edhe me një orit e sajat e gjëra për muzikën. Aja, e falenderit shumë, dëshime.